kjo parazi politike, në fund të ndoshta edhe para vitit 2030 ta merr edhe barazin kushtetuese. Më thonë, kjo që po e bën, më thonë tani të shëndrohet në një barazi të plot kushtetuese. Një arritje tjetër e madhe. Zoti Beziraj, si e kualifikon historia këtë ngjarje, këtë vendim, këtë marrje të këtij posti të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut? Sot, do më thonë, data 28 janar, konsiderohet si datë historike tani me, jo vetëm për Maqedoninë, por vetëm në rafshin edhe historik, përveç shqiptarët kudo që janë, për faktin se pas malit të zi, pra edhe Maqedonia e Veriut i shtohet pozicioni i kryeministrit, që mba një shqiptar me etni, pra një personalitet i cili ka ardhur pra nga fusha e aspektit ushtarak, po dhe kontributit për këtë Maqedonitë e Veriut, për faktin se data 28 konsideroj që është datë me fat për ose me rëndësi të madhe për vetë personalitetin e Tala Xhaferit, për shkak se kjo datë shënon për profilin e tij shumë ngjarje, e para me 28 prill, pra të luftës UÇK-s, pra ky antarsohet dhe bëhet antari i ushtrisë shërimtare kombëtare. Me 28 prill 2017 pranon pra detyrën e kryeparlamentarit, pra për hir të parë po ashtu në një pozicion shumë të rëndësishëm të Maqedonisë, dhe me 28 janar është një datë po ashtu tjetër historike. 28 shë me fat për Tala Xhaferin. Unë konsideroj edhe me shumë rëndësi, pra historike, për vetë personalitetin e ti. Është me rëndësi të thuhet se ky personalitet ka një të kalume të rëndësishme për faktin se ishte antar, pra ishte komandant i UÇK-s dhe vjet si kryeministër në Maqedoninë e Veriut, që do të thotë kjo shënon një fitore të madhe për vetë konceptin e asaj që është nisur dhe vetë konceptin e shqiptarëve për të marrur të drejtat, cilat janë të barabarta në Maqedoninë e Veriut, dhe natyrisht që ideja se shqiptari nuk mund të vijë në pozicionet më të larta shtetërore të Maqedonisë së Veriut, kjo është dëshmia më e mirë që jep me kuptu se shqiptarët do të jenë pra në pozita dhe janë të barabartë, janë themelus dhe autokton në Maqedoninë e Veriut, prandaj të drejtat janë të secilit pra që ka dhënë kontribut edhe në aspektin shtetëror për Maqedoninë e Veriut. Kur themi këtë, është fakti se Maqedonia e Veriut pra ka dalë si e vetmja pra prej atyre republikave të ish Federatës Jugoslave pra shkëputur pa luft, por ka ndodhë një luft e cila ka dhenë pasaj një mesaj të qartë, se popuj që jetojnë aty, që janë autokton, duhet të kenë të drejtët barabartë. Po, dhe naturisht do të vazhdojmë të flasim edhe në pjesën tjetër të transmetimit për këtë çështje, por e kthejmë edhe njëherë lidhjen tek Adriatiku dhe Tala Xhaferi, sepse duke që kanë hyrë në autostradë me gjasë dhe sinjali tashmë është rregulluar, apo s'kanë hyrë ende në autostradë? Sdo me që këto dhe përtari janë më posu, ka një pyqje apo temi pjesëmarje diplomacisë nërkomtare në situatët që kumë dhe në fazët që kumë të pyqje dhe dhe diplomacia nërkomtare dhe objeto parime dhe cia politike dhe u qëkës bashkarisht me shtabin e përgjithshëm ishë konstatim se lufta duhet të mbyllet në marrëveshje në faktin që ma që ndrushme është rezultati i përmbyllur me marrëveshje konkrete që ndërthejmë së dhe gjitha aspektet dhe vetëtarisë politike, se sa të letë si konflikti ndrejë.